Ertaş lan. Ne? Ertaş. Onu kontrol ediyor. Nasıl değil? Bu hangi değil? Zaten tamam. Hello, hello, diyem. There's a coming notification. Kurse po, ku, vet me te. Po, vala. As një piju se fat më open. Unë vish. Ka, sa lemi. Më shruaj. Asta e pentru në timen rip në kuan kampo militar edhe ekipën BP në ekipën IQ në ekipën Impala në ekipën dhe të Drogon dhe të Daddy në të kado të kua luft në shumë
Ja, die Luft. Und der Tablet, was der Rekord schaut. Der hat er gewohnt, aber der nächste ist der Sonne. Und der Luft, ich kann schon noch der Rekord der Fläche. G. Kemi e kotër dolin të i El Masterin i kemi kotër vësë 3 po kemi ljubë kjetër kemi ekipa 3 kundër ekipës 9 Pekado, e ka nukre 4 masterin, GG. Astro Junior duke po push e 4 masterit. Kemi 0-6 kundër ekipës. Këtë di ku ake ekipë. Shë pas ka luft. Gëtët po është i nëkt Vëbini ka luft që mund të këtët Bëllar vëti Ti kanë skërën Elesh Ele prej 4 omit vetëm rekorder bini Kullë rekitën të të bërë Gjigi për ekipën dhe për Këtë koba ka bo nëftë dhe të hitmoni Edhe ka shku direkt që njësh Këtë ka në bëti ku nëftë prej 0-6 sistemit Jënë të bëhë ka push Vini ka bo nokte në të bëlluki Ka rrit me pështu Ka shkoj në mëte E kemi dhe për rusher Me një akëmë dhe një brust 4x O është low O është nuk prej 0-6 Dupës Piket Për ekipës dhe të në dhe dhe të bini Shkojmë pak në altë Ka bo smoke Ka bo finish Gëtë kobra të orë pi poshtit dhe përbini Ka rritë me mëro GG për ekipën Gëtë 0-6
Ja, fajn. Ekipa Dragonów to chyba kamp śpi. Kasperi mnie win. GG. Szkoda ekipa nie. Wiem tylko, bo poszło tak do. Szkoda, ta droga, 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 droga. Kamboty map, pseti map. Kamboty map, induboty map. DPV jen duke bo posht në pekado e kam ekipën në të bë të lere kotër bini kotë në shmi ma larg në t'i bo spray nëse t'i po tash në t'i po, sigurisht ose ata kam bo spray t'ina. Ekipës 6 majt i kam bo përsh e 4 vini është rëzik edhe të gjartët ka bo smoke të të dhe ka shku prej në të bërdoke tashen ekipa 1 kontër ekipës 9 majt 4 vëse 4 Shkojmë të dhe përshom me një sparel 4x. Shumë low. Gjidi. Nuk ka arritur të vëj damen. Shkojmë me M4 3. Tash in ekipa 4 mëjt vëse një e kemi këtu blodin e një karel e ka po rrë sistemin edhe a i këta ka shku për blodit me bume GG shuaj tash Dëbë vërin që Në resistemi është nëk Pyshën e kemi ma lartë është të këlluftu me ekipën e një majtë
زود بو من خاريتو استخاب خابو سمو خرس استيمن خابو فينيش ودرس لوكي ولعبو كنوردت فينيش ديريكت تجميد راتم دبغا فيدي ألا فيشو شوي نخ بين نتا بلوكي ألا كاشكو من سناي بين نتا بلوكي جيجي لوكي جيجي فردا برو 4 كيلا توتال 6 كيلا تاش يان اكيبا ني ميت كندر سي كيلا 4 ميت تشوين تلاش فيتوسة Ne kemi ekipin e 20, jashtë 30. Kemi 0-6 sistemi. Kunde ekipet. Se. Kemi ekipin e 3 me 0 kila. Ekipin e 5 me 0 kila. Ekipin e 8 me 6 kila. Ekipin e 9, 0 kilo. Kemi solo, 8 gavod, 0 kilo. NTB, 6 kilo. Vuetin, 0 kilo. Jën luft. Kunder ekipës. Jo, nuk kan luft. Jo, është nuk për rrët zone. Shkull të ekipas 4 mëjt me 2 kilo. Ekipa 5 mëjt me 1 kilo. Ekipa 20 me 0 kilo. Një 0 nëse 4 2 dhe dhe gjithi shkund ekipa 3 kam për mas ekipin e 5 me 4 dhe kobra Kemi me këtë Me këtë Me këtë Pasmejt Edhe kamur ekipën e pasmejt GG është nok Unix E kemi me 3 kila GG për ekipën me këtë Kemi për një të bërë lëki Një snipe Një favorit me këtë klanse Kërë që të të bërë Ekipa 3 kundër ekipës 9 Këtu i kemi ekipën 9 me 0 kila Kemi një trios E ka një super high ground mirë Kemi gëtë pyshë me një burst tracks Nuk ka bo damage të Ice Saiyan Ice Monster Ice Monster Kemi ekipin e pas me 2 kirët Ice for death Kërëma kërët në kipa non Iqe error Me Iqe volkjen Dhe shpijat
Inte det från carbon och det lenti. Inte lentin. Men jag akkommer med 2x. GG. Inte sign of slow. Play. Just. Go for low. Glitch. Шоу, надо бы и все стоянные. Шоу, это инфа монстр. Инфа монстр. Ну, как же такое рейд? Эка в рейд. Инфа стоян. Ну, кого да нет. Гота пишет, что не апа. О, еще зона. У нас зона. Это экипа снимает, потому что я зону. Это очень круто, нравится. Кими экипы. Пяст, три керы. У меня ком. Kimi ekipin e stet, tuk është ku pësht e ekipi a 4 majt e 0. Ekipa Eagle. Ose ku pësht ekipa 4 majt. Zema. Eagle Zjad është low e Zema ka bo nuk pëse të ke nardin. Shkojmë të Zema është low. Jan ekipa e stage vëse ekipa ato më e gjuma me një avë më dhe shumë ka do bëj. Orë edhe ekipa 20. Jan të shpia të poshtë. Për masë e kanë tëse gëvot. E ka për pora Eagle edhe të majt. Së të të ekipin e 4 majt. Ka bo e gjuna nëk. Jënë luft ekipa 8 kundër ekipës 24 bë pëtim. Bë pëtim është e gjemë është low. Ninja është low. është duke mush. Shkoj pak në kamerë në. E gjuna dhe varë push. Po afru të kjeri. E gjemë të bërë. E ka shku dira këtë. E gjemë të bërë. Ta shumit vetëm BP6N edhe Fatoni. Ka gjujtë më lëtov. Ide e mirë. A fërë më lëtov. Ka studu një gaskan. Ide dhe atë të flow. Eve ka rritë në lëtë.
The door in the back. Ka rrit me nuk litar e vet GG. Ta shi kemi shkojm të ekipa 14 të shojm e konor të luft. Shkojm të Glocky dhe kënor dhe është duke po ekipen e 11. Në të për do kemi një kjar. Shkojm e sot e kënor dhe që farë spray duke bëj ekipës 11. Kanë gjojt e ekipa një mëjt në karabinjer Dezin në Shkojmë të ekipa 8-3. U hala hala U metë vëtë U prej E Lewis Eagle Lewis GG për ekipën e Eagle, dëmë me 12 kila u shku me këtë roven një vëse 3 ekipën i në të GG për me këtë Team Na, për 2 ekipën Me këtë me 6 kila GG Shkojmë të Rovini me 4 kila Kënë luft me ekipën e 4 mëjt Të shojmë Shash për shash ekipa 20 e ko rrëci matë mirë Edhe është high ground Do këtë Ju në përshpia Edhe kjo mirë Shkojmë ultra dezin Me një karabinjer Ekipa 8 Gjumë a përshën të të dropë Përshën të afon të të Në shëmë pëmsh Shëmë shëtë, ja ka në kolë kërën U me në rëzik Se shuëm e konë javë më Se shuëm që a do bëj Kar dhe ekipa, nuk ka vet Shkojmë të ekipa 8 Jënë duke bo presion ekipa 3 mëjt Shkojmë Vës nik, nuk, e gjëllat, e gjuna nuk, dasin, over Shkojmë të gjuna me AVM Shkojmë duke bo push të ekipa 3 mëjt Ekipa 5 kundër ekipës 1 mëjt, 3 mëjt Umet vetëm kapsoli GG për rip kobra Jam duke po finish Shkoj finish Për ekipës 8 mëjt Eagle Larty knock edhe Eloys Edhe Gemma janë gjall Edhe Eagle Dwayne ka arrit me pështu Eagle the Art Jo, ste, shkove Ta shtë një kim në aty, ti shko atje mërë vest, u dove Ta shtë jenë ekipa Një mëjt Vëse Nësë të njit Josh X në ngrojt Edhe 4 mëjt Ne të bëllë lukki o të dorsh mi bo flank ekipës nës të njit Në të shumë që atë më shumë bo ultra glocky Me kësh, me këdër Knock për ekipës Në majt edhe ka shku direct finish u met
Let the bird look it, flank. Couple of smoke. O tu dosh më shku të ziti. A është zona, është jartë zone. Stoj, në double duki. E ka rritë në pështu GG. Rip vampire. Kua këm. Ka bo nok me këtë shadow të ekipët. Në të bërë me këtë onik kundër ekipës një majt. Në që shku shqie të dosh më dek për i zone. Nuk ka heal vetëm badi dit. Bye bye bro. Deku për i zone. Shkujmë të ekipa 5. Në metë vetëm 2 veta. Rip Cobra me AVM aty. Shkojmë me mitë vetëm me 14 veta. Sete kënardi ka bo nëk Eagle doje. E kam push Eagle Dart. Shkojmë të Eagle Dart. I ko këtu ekipën e 14. Full squad. E ko këtu Night Bloodin. Bloody, të shumë qa do bërë Bela e Bloody ka bo Kill Eagle Lart. Ta që jam med vetëm me 4 ekipe. Shumë që cilla ekip ka du. Në ho një rëpqet. Aldo se Savjor ka bo nuk me këtë Alpa Omid me këtë Blanco edhe edhe kush letet reflex flex të shumë që do bëj ekipa e pat Omid vetëm Rip Cobra që do bëj smoke e kokë edhe janë dytë low. Edhe u shku për leta flake për leta flake për dek nukët për zone. U mit ekipa 4 mit dhe 1 mit. Edhe shkoj ekipa MKD për zone. U mit ekipa 4 mit vese 1 mit. Bloody ka po nuk në të bërë lucky. Shkojmë të Bloody. Shumë low. Edhe shtaj zoni. Se të kënardi ka bon nuk. Në të bë lucky. Janë met vetëm dhe 2 veta kunde ekipës 4 majt. Ekipa ka met vetëm zoni edhe në të bëlluki. Edhe ka met vetëm zoni kundër ekipës 4 majt. Shrojm aku më bëllë të bëllë të vetë. Zoni ka bo në këse të kënardin. Edhe GG për ekipën e 4 majt. Ultra Steam GG. Shkojm me screenshot. Pagos me nëjë mikrofonin. Ipën e 4 majtë.
Ultra Steam. GG. Shkojmë në screenshot. Ultra Glocky.
Там вот я мог слева. Каждый идем пак. Экими экипе де тре ича. Экипе кода вп. Экипе де паст. Чом я там со экипе рип. Экипе де джорд. БТВ. Экипе де БДЦ. Игл. ИНЦ. ТСГ. НТБ. Экипен рандом. Экипа В. Экипен Катермейт Ультрас. Экипен Драгон. Экипа Рекотер. Соло. Адриан Киллер. Экипен Нанмейт. ТМК. Экипен Зет МКД. Эла экипа Нистанья МКД. Нисте Ду. Дзаро Джорж экипа. Эла Тим Нисте Котер БП. Эла Тим Нисте Пас Рандом. Эной микрофон для Сатьянис. Ось, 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 ось,
gideceğim. Kimi ekibine kolay combo jump. Типа завтра. О, сошел в Яндушку Барт. Яндушку. Три экипа. А колтер. Надо что это ж. Три экипа, кими, типа Драгон, ВП, ЛВ и. Что это ж? Кими надо ВП. Аймбот. Они пьят, они бизон. Такой кипин над паслайт. Ультрамайт. Что мы хотим офер капсулы? Что нас произвестнет? Финиш. Первый сник, как он инсейн. Как он нас весь сник. Эллоу джумп. Эллоу шку нок при снике. Комит в этом ВП рушер. Сколько типа Драгон? Вдох. Йо, спалил, сколько типа? Сколько вапер? Кондор. Элшку нок при килл при вей сникет. Капсей хабонок яны. Шукаем экипа НТБ. Кондор экипа с Игл. Шукаем за зоны. Зоны уже от имени UMP. Элэ хабори вайв НТБ луки. Элэ шкун экипа Игл. GG пар зонин. На 2 кила. Тут дальше калте. Тонкам что? Пункт экипа Хедля Б. Кто мы хотим? Кто он экипа Заро Джордж? Пункт экипа Слеза. Кто там Метода Бертин? Это Фора Заро Джордж. Тим. Почуть бумы. Экипа снизу, камед, вэпэн, хэлэбэгу гэта, вэмэка дэ бэрты. Элэк тушт, кундэр, зэрэ джаст, дэп стикет. Элэк пашку нок, гу гэта, дэй, дэп стикет, дирэк финиш. Камэк, мэка дэ бэрты. Кундэр экипа снизу, тэ трэ соло. Ошто мене ДБС. Шкоем те екипа 22 кундер екипес 21. Пише ош соло кто. Кундер екипес 21. МКД Shadow. Але МКД Zark. Але я ветен 2 вета. Шкоем те в Сники. Драгон Биш актуешти Нокт. Эл Драгон Монстер, что бори вайв. Эл про экипа Страмайт, Дарк Оверш Нок. Эл Шкунг Фишо. Эл Шкунг Фишо. Эл Шкунг Фишо. Эл Шкунг Фишо.
kalkınma kadar. Edhe ka shku me një finish dhe me këtë Shadow Pisho. Edhe një vësë një kunder me këtë Zorko. I ka 3 kila gjithi për ta. Edhe të shkojnë kur të ty një ka fitan. Ku kem luft, shkojmë të ekipa, pas mëjt. Halo, Dragon Bish është knock. Nuk kanë arrit me pështu, Dragon Monster, shku me bërë revive. Hele, kipa, pas mëjt, ku në ekipa, stra mëjt. Shkojmë të vë, i sneaky, i një UMP. Kunder, cup seri. Kasperi. Shkojmë të ekipa 8 kundër ekipës 9 18 kundër 7 më falni. Tu e kemi indet të gjelë për të solo kundër ekipës 7. Janë trios dhe ekipës BLC. Edhe kanë gjujt molotov. Edhe kanë lon low. Ka një first aid dhe 5 bandi. Edhe nuk ka bo kur kush push dhe i tash. E jem bus. Unë duke të tash më bo push. Shkëm të indet të jet bro. Shkëm. Presim se e kanë low in the CZ bro. Low. Shkote ekipa fast mate. Edhe ka shku ka spek kunder ekipet dhe e solo me një trio vibe GG për ta. Shkote ka spek me 3 kila GG për ta. Trio vibe ka bo. Ta shë kemi ekipën e dumajt kundër ekipës spasmajt këta e në të anijet. Një ndus. Ja. Omega dhe Janin i kemi. Se që shqinë në këmë bo kërë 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 për ty në shkojnë të ekipë. Po më shku tash. Kjem të i tash kukën do shkojmë të ekip. Ta shkoj pak të kret. Të shkojmë sa kila i kanë. Kam 10 kill një. Lodi e ka shkejt lek rekoze fresh, shkojm rekoze qatë. Ultras Glocky është knock. Lodi rekoze. Master. Direct finish. E kemi këtu ekipën dhe kodër full squad. Nuk kanë kërkan offer. Jënë të bu push ekipa një mëjt. E jo, së kanë të bu push. E kemi këtu ekipën e 24 offer me ekipën e një mëjt. E ka një high ground të mirë. E ka fatoni një MC4 është me 4x. Edhe i kam pusht ekipin e një mëjt. Që të përshijet.
young full squad. The game's got not a bit unlucky. Man, fun, I'm so on this, you know. Unlucky, unlucky. GG. And no mercy. Shkojmë të ekipa 5. Koktu, Kodja, Lung. Ishi jam ekipa 25. Edhe ekipa 5 mëj. Ali. Ali, më për katë stafë. E ka këtu ekipin Dragon Hunter. Dhe killer e ka nuk Dragon Monster. Të shojmë këtu ka këtu Hunter Adlit. Jo është këtë poshtë. Këtu të borë e bëvajt Dragon Monster. Këtu e një ka këtu ka këtu i nga. Shkojmë Këso Arnër. E ka shku ka pësiri në finish. Prej Alis. Kemi të ekipën në 25. Kullë ekipën 5. Edhe ka bo Alia knock the killer. Edhe ekipën 5 në ma lartë. Lartë zone Alia këmë një kullëm. Edhe ka bo nuk Arb Norn GG për ta bro. Ka këndër këtu. Ka mor trio vibe GG për Alin. Bravo bro. GG. E kemi këtu Alin këndër Dragon Pisha. GG për këtë Alin. Dhe 5 killa me një trio vibe këndër ekipës 5 mëjt. Të la ekip që harova random ken. Kemi këtu Dragon Bisha me një DBS me një kill. Team kills 5. Kemi këtu team 5 trio vs duo. Ali ka po push të drop e ka prit e ka don low edhe knock GG. E kemi tash Dragon Monster orë të ke po kam të një shoot të dosh për prit. Të shohim ka ndaj kanë ofre, ka ofre Savjorin edhe Alin. Të shohim Alia që do bëj. A do shkojmë një duo vibe të Dragon Team. Kemi e tipe në nëmë kërë. Dhe lumi ka vrejt të ripë kobrën. Ullë kërë tre. Kemi Alin kunder Oik. Alia kunder Venomin. Edhe Alia ka po nuk Venomin GG bro. Kipa Ava. Këm të ekipa e ndu mëj, kem një arsoni e ndu vajtë. Edhe ka shku në kjoni për Savior dhe direct finish. Ka mejt vetëm Omega kundër ekipës 5. Aty është një federe. Edhe ka bo spray. Kemi Cobra. E ka mrapa Omega.
ide e mirë për ta. Kemi Aldin me një gëtë të gjartë C me 4x Dragon Monster është një hëpë të shumë që të bëjë Dragon Monster. El shku prej Omega. Edhe Omega është kunder Saviu. Edhe mbo ka kohë kubrën. Edhe Saviu është o t'i ke bo push. Nuk ka heal edhe deck prej rip kubrën. Një spray me 6x GG. Shkojmë të ekipa o bëllet se janë duon. Janë në shkojmë zonë. Shkojmë të ekipa BP. Janë në high ground. Janë kundër ekipës 23. Oti bot prej Dragoni oti bot prej ekipës 23. Do e kemi BP 6N Fatunin me një me BP 45. E kemi ekipën e 16. E kam përpora ekipën e 23. Rekoter jeste e ka vrejt ekipin 23. Nuk është e vrejt ekipa 23 rekoçat. Të shojmë që rekoçat e frish me nuk me 24 sistemin. E qëmë pa kam një nalt. Nuk është e i kemi këtu 4 veta squad is squad edhe 4 vëse 0-6 team. I kemi këtu master me një push edhe ka bon nuk këtë cover e 4 mojt kemi këtu rekote masterit duke morë heal. E kemi vetëm edhe black ball. Edhe është të bo ekipa 24 Christian ekipës rekote edhe ekipës edhe ekipës 23 edhe kanë shku ekipa 23 prej nuk e di prej ekipës 24 GG prej sese Leon Gigi me një kill. E kemi push AVB protect kunder ekipës 24. Shumë ato bëjnë knock for it's eager. Elo është low. Kemi këtu ekipën e 11 me 5 killa. Por momentin nuk ka luf kërkon, janë qetë njerë. Në shumë a komo fos loka për ekipës 24 kanë një hajgam shumë të njërë. Abër për tek ka bon nëk BP 6N rekote fresh i ka bon nëk sëse Leon. Janë me dos, janë t'i bo revivaj dyrt. Shkojnë të protekti me 0 killa ekipa avë. Të shumë të ekipa re 4 është të dorsh në bo rush ekipës 24 ekipës BP team. Të shumë të shumë kemi për teksin solo edhe ekipën e një mëjtë mbropa 24. Shumë të fixin ekipa nëse kotër kanë një super high ground dhe si i met zona mujnë me fitu. Jam e një kill. Shkojnë të ekipa rek kotër
Yes, sir, jam me 6 kila team kills. Rekotër, yes, sir, 2 kills. Master 2, fresh 1, edhe bini 1. GG për ta. Për ekipin në rekotër, GG për ta. Kemi drop, full shako drop, empty glitch. Kemi aug. E u shku protekti prej BLC Alvinit. BLC kam mit vetëm edhe 6 team. Edhe ekipa në mëjt është në rreth në zonë. Edhe i kanë vrejt ekipin e 7 ekipa në mëjt. Të shohim ekipa e 24 kundër ekipës R4. E kemi port VLC-n glitch. Kemi ekipën e 3 kishe full squad. E kemi bëllet se Rion e ka nuk Fatonin dhe një M24 me 8 tek. Shkojnë të ekipa 24. E kemi R4 kunder ekipës Iqe. A pët BDTR janë ka bo nëkt BP Dragon. Dragon a 16 Dragon. Po të shuën të ekipa 3 janë ofër me ekipën e 16. Sa njoni po mdohet të do dosh mi bo presion ekipës 5. Edhe ko bo sen. Shkëm të rekote master është ofër ekipës Iqe. Shkëm të ekipës rekote master ka bo në vëll. Edhe shku në nëk për Iqe lentit. Edhe keeper e kote master është nëkë dhe bini gjall. Edhe i kom bro pa ekipin 24 për nuk jenë të vrejt. Ekipa Iqe janë jashtë zone. Edhe ekipat rekoter vetëm ekipa në mëjt janë në rrët. Mundet mi bo revive shokt. Në shumë me kipën Iqe. Qa do bëj? Edhe ko presion për ekipët AGC. Ekipët 5. Edhe u shku direkt finish Iqe lenti. Shkujmë të ekipa R4 bini edhe Jesteri. Jesteri u dosh më shku në zonë. E kundër ekipës R4 heal.
ose të bos spray të ekipa rekord dhe ka shku me një nëtë të rekord e gjinë e kemi vetëm rekord e resderi dhe do të dorë të shku me ikë në zonë shkujmë të ekipa e një mëjtë me 6 kila si gjithë kemi format BDT Alvin është solo, o të bo camp këto edhe kemi sa viewer me një AVM total kill team 12 e kemi zonin e ka myt bëbë dragonin këtë zonin në të bëllë lukë i kunder ekipës 5 edhe ka po sa viewer këtë të bëj nuk ka po dhe me Afred nuk ka po dhe me e tret e vërtet Afred ka po dhe me edhe ka shku nëk prej në të bëllë në mërësi edhe rip kobra ka myt rekotër jetës të ere dhe u shku ekipa rekotër ka met vetëm edhe 5 ekipa edhe shkaj AGC Savior për i rethit këm të këpët se Ali me 9 kill ta GG total kills 4 mate GG për ekipin këpët zë a rip kemi këto fatonin low ska heal hitch edhe SS Leon edhe ka po ekipin e një mëjt e shumë në lukin ka po spray të rip kobra nuk ka more damage e kemi këto rip kobra në të bo smoke nuk ka heal me një plom atë të helmet sand po edhe ka shku në edhe ka shku në nëkri në të bë lëki kam i këtu vërë këtë Leon ka gjithë manë smun bandëgjit e kemi këtu Leon i kunder ekipës në mëjtë Vëllet se Alvin është low e ka nuk rip kobrën ka me vëtëm Alia kunder ekip kunder vëllet se Alvin edhe është low Alia e shumë Alvin që do bëj edhe ka rrit më mërin zon edhe ka gjithë një vend të mirë kemi këtu ekipin e një mëjt të dosh më hinë në rrët këm të i qërrori është edhe kënë rrës ama jo i sigurët për ekipës 5 mundë të i bosë spray këpës e Ali nëse e shenë o të doshë me pëllurit kobrën ajde kapët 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 gjithi gjithi për ekipën dhe rip ka rrit me këto rip kobrën e këshvim këto i që error e këto e ka këto offer në të bë mërësi mërësi edhe ka vrejt i që errojnë edhe i që errojnë në të bë në mërësi edhe të shumë këto BTB unlucky zonë me kërë edhe në low edhe si së përshinje të më shku për i zone ma përmi mal se kam bërë push kam e vetëm në të bë në mërësi tonin solo një knock
Po, presion rip kobra, rip kobra është një HP, as HP së kjo. Edhe këto, e ko këtu offer në më mërësi. Nuk o të vrejt, rip kobra në kom një gjok. Edhe bel se Alvinia ka bo këpë, se Alvinia ka bo finish. I kemi këtu ton solo, shkojmë. Kamerë në nalt, të shkojmë. Cilla aki po më fitu, në të bë, a rip, a bëllet të. I kemi shtu do litor të mirë. Rip kobra ka bo smoke. Ka gjujt molotov. Edhe rip kobra është jash zone. Jo jash zone. E katë në djot. Nëmër si. Edhe ka vro rip kobrin janë soljeve së soljo. Edhe të shojmë cili do fitoj. Bëllet se a në të bë nëmër si. Të shojmë. Në të bë me 11 kila. Ekipa bëllet se me 6 kila. Edhe ka gjyht molotov. Të shojmë a kam arrit me kap molotovi. Jo. Nuk arrit. Të shojmë. Kjo është zona fundit. Zona fundit ta. Nuk o të arrit me po vete të adini o të shku. Pak. Madh me dis. Edhe kemi këtu në të bënd në mërësi. Ja është bërë dhe të shojmë Alvinin. Ako më mujtë me vra. Besoj se Alvinin. Ka mujtë me po. Të shojmë. Edhe gjithi për Alvinin. Gjigi. Gjigi për ekipë me bëllet se me 7 kila. Gjigi për kretë ekipët. Vendoni pak mikrofonin. GG për këtë ekipët.
Hello, diyorum soğuk kısaya batır. GG. Elim, Rumi, Fundit, Örst, Erna, Gel. Bakayım mi? Kodrap, Yoz, Mir. Ama GG. Kimi ku ekibinde, hey, yine tı. In jump, poor Jojo Fall, poor hospital, kimi tre ekipa, poor Jojo Fall, ela kimi ekipa në vëpë, poor Gatka, ela ekipa në nënd, poor Filipier, ela kimi 3-4 ekipa, poor Puchinki, Puchinki në kallu. Kimi ekipin në të bërë e vënë me këtë shuajmë tash shuajmë jenë shumë offer ekstrem offer jenë shuajmë ka më arrit ekipa 20 kunder ekipës një mëjt do të ka shpën të bëllet të rion të gjojmë tash këta o kemi luft Gjorgjo Pol, hospital. Jemi në tëre piqe. Jemi do bojë qenjë set, edhe kam shtu prej ekipës 7 BLC. Gjizi, e kemi këtu ekipën INC. Jemi nëllë në hospital. Edhe iqe jemi shku të shpia të Gjorgjo Polit. Gjizi, edhe kemi këtu Eagle në skull ekipën Eagle edhe për kemi kogja do tima edhe kemi mëllëta 3 ekipe GG 0-6 të kunder ekipës random Së ditë të da ekipë kjo Random po Shkujmë pak me kamerë e nalë Kemi këtu stikin E ka offer Mësë në sella Vërë sella Kemi ekipën Dragon edhe gëtë e kubë është low prej Kasper është duke përdojrë bandages e koktu nga Kasperin mundë të i bo push edhe kemi dragonin e të po flank në dja gëtë e kubës të shumë tash edhe ka po Kasperin nuk gëtë e kubës edhe direct finish I kemi tash 4 vësë 3 A 3 vësë 3 Edhe Edhe mund se është low Aba t'i shuja kanë heal Bandages Kanë Do t'i t'i kjo af Ju ka afru ekipës 5 mëjt Që t'i marrë për eki, o të kështë që ka që zi për për të duhe Që t'u ki dirjet i vinjës bëne Dragon Monster O të kështë, që t'i marrë do bje Ma bje ma zhitit Ku, ku, fërë, fërë, e kërë Ma zhë një shkuat me shve që t'ie O, të kështë Ma zhë një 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 zhë Këto, në vësë në E ka shku në finish Ama s'ka heal vetë një bandë gjithë Ma mi let ik
të stiki ka një fërstejt edhe një vërbani Ti gjole Edhe ha bro Përveç e zet kaj, për të rrëve nga pet kaj, që e, asta mi Që ju bledi edhe i në kësha Ta është i kemi ekipin dhe Gjorë Për shërë i burë njëri të të që ka bërë E, i burë pashtu alojnë të lënë a burë Vec me u gjoni me bërë këvërë që e, që fa ka është Kone ka Kone dur, e Ekipin dhe dhe tre Ekipin Riodit, edhe Riodit ka bërë nëk Sistemin Edhe Rionio të dosht me një push Me dhe Edhe ka shku nuk prit Dubstikit edhe tjera të finit Shkëm dhe dubstikit ka bo Edhe një nuk të shkëm a mund t'i bo Shkëm Rio Hajde hajde një për dytja GG No GG Shkëti BTV GG Për ekipe 23 Edhe për në ekipe në 6 Me 2 kills GG, tonin, nok U trollohu pak i djolli, sotin kam u shku Shkuj me Pak e në Hajde të shkuj në skull, se pat ka luft I kemi këto Eagle të koshin Me di Bruce 4x Kemi këto ekipin e 4mate Bloody është Nuk për ekipës 8 E kemi Eagle dhe artë në dodosh më shku rësh Të shpia E kuqe Kemi këtu Agës e Savjorin Me një 6x E ka vrejt Eagle dhe artë Eagle dhe artë Dyt janë low Kemi këtu KPC X Ali Dhe artën Këtë kubra o atru Edhe rrë vampire Edhe që është një squad Squad Ejo trios Edhe ka po damnejste E të ka shrë kubra Shkojmë të cilë e kista, shkojmë po fitu, kemi këtu gjemen Eagle gjema Edhe ka pështu pi bumës Shkojmë të rip kobra Saviori është ma lartë Kemi Ali, Vampin Të botë spray të ekipa Eagle, e kemi këtu gjemen nalë Shumë që do bëjt gjemë Ali është low prej gjemë Do bëjt gjemë heal Savjori në dhe Savjori afru Do kam po skuadit së trios Ekipi këtu ekipën 4 majt me një kill Këtëm të ekipa një Low Edhe i ka 5 bandit dhe i first date Rion në bëndi shko Rion Jo jo mu ure një të rrë Rion shko bërë dikon ku më në shpi po Se ki dërpë Altajt Po shko të I ka orë po shë Moshu energjia, moshu energjia Edhe rrë vampirë nuk ko t'i vrejt ekipën e 4 majt Ask ta vampirë Eagle dhe artë ka bu nuk agët e Savjorin Tash Ta luta, hi në rësh Shkujm të ekipa Eagle, shkujm të Tekashi Shkujm të Gjema Po e hangër e rjuni Gjema shkujm kundër ekipës Po,
Plus ju dë një nuk ju zgjaj po tret, veç do më ka ndëu tjetri. Edhe nord push. Ekipa një. E bëm në rival. Edhe i gjë lart është tipi të shkollë. Po qëllën së në e kam për e rujo. Rujo. Elle shkoj ekipa Eagle prej KPC Ali GG një do zvajve ka morë. Elle ka në arrejt me pështu sa vjorin GG. Shkojmë të ekipa Blood Ultra Bloody me një vësën të tek shu ka po sprit e KPC Ali. Shkojmë të Cobra mini katëmet. Shkojm të VIP AM boti me level 2 a level 3 nuk ka po shumë mirë sa i mor. Ma GG për ta. Për AM botin. Shkojm të kuga koni. Edhe ka shku nuk prej Ultra Daisy me një karabinjar GG Daisy. E ka me të tekës. Shkëm të ekipa 21 MKD Onik. Jam të squad. Edhe kam përpor ekipën VP. Shkëm të KPZ Ali ka bo në Bloodin. Lodi ka vetëm 2 bandegjit, nuk ka të një hit. Shkojmë në po qinki. Shkojmë pak më të mirë. Janë 2 ose Salo Trios. Nuk të di mirë. Jojo kemi këto të dojnë me nikë. O te që e tom një familjen në gjuq pilë ta qivë ta. O të kemi këto me këtë balansë me një dëpë nisë të. Edhe te që e tom një atë non e atë mëtër më atë mirë në shpeta qivë ta. O te ka vërë të ka shojnë. O te të në ka floka. Me këtë balan të ka bon në të bërë Lucky. O të kumë të bërët. Edhe ka GG me 4 killa. GG. Ta të kumë të me këtë flaka. Shkojmë të ura. Ka luft. Jënë 3 ekipe. Kemi këtu ekipen Iqe, Nal. Një high ground mirë. Edhe kemi ekipën poshtë VP të shpijat. Edhe me këtë zërkë ka bo nëk VP Hitman. Edhe ka shku finish. Me këtë zërki ka një kill. Një kill të një. Shkëm të VP Rusher. Ka bo nëk. Nuk e di kanë. E ka bo nëk. Një që vëll. Po ka shumë snajpa. Ka të tonë lëjtorët kanë snajpa. Ka bo një quick scope të ekipa. E njëzë dhe...
ekip tjetër INC Monster. I kam pusht ekipe 21. Ta shem bote e ura 4 ekipe. Mundi bote 3 ekipe 21. I kam të mojt ekipen ICE. Edhe ka shku nok dhe për rusher. Edhe e mboti është i bojë revive. Shkëm të e një të monster. Po mdo këtë të po me këtër ovenin. Qëra i posht. Pak ma poshtë të dytë kove edhe e shen. Të shuajm të arqo të ndodh. Edhe roveni ka i që motor. Shkëm a mund të po një në të monsteri. A mund të mi bost spray. Jo, si ka gjujt. Shkojmë të ICE Wolf. Shkojmë të lentë, s'ka helmet është. As heal. Po ekipin INC dhe po të katë. Ka bos ka gjujt në ka ro. Kastro është në gjithëm të ICE 3. Edhe me këtë dërë kohë ka nuk vëpërushrin. Edhe direct finish. Shkojmë posh pak. Kemi të me këtë dërë kohën. Edhe të dërë kohën. Edhe të dërë kohën. Edhe është low. Direct finish. Shumë Onyxin. Shumë pak me kamerë nash. Ka gjithë bume. Edhe ka nuk. Dini. O t'i po për qënë e kini. Edhe atë shumë kini. Shumë t'ikërë në drejtarë. Edhe bini ka bo nuk me këtë shadovin. Kupi MKD Rovenit DD për ekipin MKD. Truem tash ekipin INC. Po mirë. Edhe GG për Get the Christian. Me 7 kill tat INC. Shkojmë te MKD me 4 killa. Shkojmë ishim tash 4 killa i këmë tonë. Nëndë 0 kila. 4 mëjt me 6 kila janë njërë zone. Me këtë balansë me 4. Nësë një me 4. Gjallë nësë do të 4 me 0 kila. Janë të dosh me hinë në rreth. Ta zdi. E shkojmë të lukëta. E kemi këtu MKD Onyxin me një MC4. E të shumë prej ekipës dhejt kur të lov në të monsteri. U bon heal. Ju ala. Shumë të ekipa 90, në afru të ekipa e 21. Po të cilë ekipi do fitoj për këtyre. Shkojmë të ekipa 9. Shkojmë të balansën
Solo. Të një shpi e vogël. Ka drejt ekipën e nënt. Shumë këtu kemi dropin, a shka të bëjt të i dropin. A kemi, pavëmënë. Të bleoqe. Edhe mazë e igëm. Edhe o të bore vajt mazë e igëm. Edhe më nëse të balansë. Ka të më o të të zlo. Edhe më nëjë që. Edhe ka shku balansu për ekipës 9. O, shumë glitch. Ta shë kemi këto ekipën MKD. Jënë të dosh më ikë për zonë. Pa qa. Edhe kemi natë ekipën INC. Edhe go. Jënë të dosh më ekipën e gjoh. Edhe këto kemi BSV Nordi me një AVM. Të shuj ma, këmë ujtë më bojnë në. Kote tekst në kamerë. Shkojmë të këtë pëshë. Në bo damage. Ka bo damage. GG. Ratë bë ty që e ka morë ekipën e nënt. Këmi të më këtë rovinë e nëk. Në këtë në këtë në këtë në këtë në rëk. E të të kërës të imë të kasë në nuj. Të dhe të përës të ka bërë nështë vëtë dhe ardhë. Në të të kërë ekipa vëtë 6-8. Kemi të ekipën e të patë në majtë. Në shumë a kamë mëjtë në mëhinë ljumë të ekipe. E, tos për shpendo. Të shumë të shakami po. Këtu e kemi së të gjion. Edhe si e në kapo nuk blodin. Edhe finit të blodin. Ultra Dezi ka mur një vësë tre. Nuk. GG vëta. Hajde bënë squad wipe bro. Mi ka 7 kila, team kills 9. Në ti për ekipën Ultras. E kemi 2, e kemi indes të 4. O, ti rejtët, e kemi të CSE Leon të ikë në kërë. Të shumë akume vrejt indes të 4, o jo. Të ka vrejt, të shumë këtu e kemi ekipën 21. Jash zone. Dy janë me kërë, një në kam. Edhe këtu e kemi ekipën INC. INC mund të është nëkë prej high zone. Një në gjumë. Sketch. E kemi këtu ekipën më të dë. Aj kanë të majtë ekipën Ultra. Të shojmë këtu e kanë Glockin, Dezin. Edhe shkaj me Daisy për i me këtë shadovit. E kemi këtu ekipe në 6 bëtë të venar dhe e kemi një trios ekipe. Këtu e kemi të se Dion
që që akoma bërë. U shku për ekipës gjart bëtë vënar dhe ka myt sëse Leon. Të kemi ekipën sot kemi stolo in të Kastron. Të kemi ekipën gjart. Edhe u shku më të dërë ka dollë Onyx për i zone, knock. Edhe është knock. Ka mundësi me pështu. Për shembull në Sloveni, GG. GG, po i ka me pështu. Tu i kemi ta 2 trios edhe një solo. Të shojnë, të këmë në bëllë. Të da ki këmë fitu, a solo, a trios. Të i kemi nëse gjithë Tatella, po afu ofër inë të Castro. Ama mui mi bo shpej me të dhe unë. Kësë të maj, në të mu dhe po. Dhe shadovi me MZ4. Po mdojhë dhe e ka vrejt ekipin e gjak. Dhe shojnë tash AVM apo MZ4 kunder BTV Nardi. Kemi dhe këtu rjatë bëtyq me karabinjer. Kemi këtu unë e përkatë në stadio. Shojnë mu arrit një mua të trio të vajpë. Tash të tash e kanë rejtën e që pa gjohë. Apet e që pa gjohë e kanë rejtën. Edhe këtu me këtë shadove të dosh më bo flank të majt. Edhe këtu nuk e din që është Inis të Castro. Edhe nuk o të livrit. Edhe livrit i bak, të të kanë vrejt. Të shojmë tash. Këtë mund më nejtë këtu. E mi bo spray për moshë. Nesë i vaj një kipën e gjasht. Dhe kemi me këtë e rovinë. Edhe me këtë e shadove ka bo nëf Mr. Vishela. Edhe rovinë që do të smuk. Edhe se Nardi ka bo nëk. Me këtë e ojnë. Edhe PDV Nardi BTV është në këto me AVM. Të shojmë rovenin. A ka mund një vrejt. Në i kush. Në kastrën. Edhe kjo është në zonë. Jo sërë në zonë. Në 70 metra ka zonën. Kemi këtu PTV Nardi me AVM. Shema me bërë e gronë. Gronë. Kemi këtu kasën të shkun në zonë, ama shumë shpejtë t'ja ikë. Me gjinë. Këtu kemi Mr. Vishtilla. Ka vejtë një të kasërën. E këtu të doshë më bërë heal. Ne kemi të shadovin. Në kjo të gjithë buma. E kemi këtu një Mr. Kastrë në ka bon nëk Mr. Vishtela. Kemi të bëtë dhe nardi. Kua të gjithë mos Mr. Kastrë. Edhe ka shku Inës të Kastrë për me këtë shadovit. E kemi këtu tash duos të trios.
kemi këtu me këdër Rovinin, o të tosh me gjyët Boomer, ja, o dhe... Pa të shuëm cili... Kështu, Riadi... Të shuëm tash... E janë tash të duho se duho dhe ka gjyët Boomer... E dhe pështoj me këdër Rovinin... Shkojmë të bëtë të vënardi me avëm... Pahalë mitë... E dhe tash janë... Duhë, solo. Të shumë cilë ka me mujtë. Me vro. Kënë këtë me këtë Rovinin. O të dosh një bop. Nardë edhe GG për ekipën me këtë. GG. Total. Zëtë.